Po, ku je, kam o ka të nërë? O, që nëse. Si të kam isë? Po, që shumë? A më dhe si je? A më dhe si je? A më dhe pregatitve për këtë dimë se ko është gjamë razi matha të ardhë? Kem të fol, bile. Vallaj, po. A be, njësë bre, se kogja, po, zdo di më rëko një ftof, se rka pos jo, ngri. Jo, mire ki, bile, për veti, unë se kam gajli hiq, për di of, ditë, unë kam me hongër, mu bloku, kitë rrugë, unë kam me hongër me ti. Ha, i lumit. Shqe që ta ka sel zoti. Pak edhe kjo punë sa e gare, se kina do katenar që vallaj problema me ato, në që shmurim me që dimnin. Për ne, bo qareve, për ato, edhe mirë me shku me fol me kretarin, Gjelalin. Bërën të mëna dëqish me bëhë, dëshka që me ju një mua atinve. Mërë mire kaj. A gjithse edhe me babën shumë do ditë i kemi folë që këtë mua betin e katënarve. Së në punë nuk i shopëm, me të vërtet, shumë të pasën i fëtja zhli. Gjunava, do të me bënesën. A pa diçka? Vendos një prana i ditë, jo? Së në punë, jo më du. Kur ta vendës një me shku, vesh më lemre një ditë për para. Sa problem, nëse është puna për me një muë e për herë, shkojna mjetë qëtash, nuk ka problem. Ma është ti shkojna? Po ju tha shpizbe nuk vënona shumë, po... Ha dhe shkojna, veç bëna ma, veç dhe shkojna ma... Jo, me si njetë jo për të mirë, shkojmë. Hajnë. Po ti, a qatë shumë i të këtët shgrujta? Dula po do me donë, ma burë se ti. 4 fëmi, Allah i arrujt. Hajde përshkëm. Hajde. Esëm. Hajde. Edhe ato thanë, për qatin me morë një dokument, tha me pru të zyre, jo të ti më sërë me kështë. Kushë. Shqim e birë, kushë. Kushë. Në, në. Pas ka nërë me këto katonarë, që kam ju thanë? Pa që kam ju thanë, bebi e që kam, pa s'ka nërë me mëshira jam, që të shë mirë. Shini se ka nëj halë, shini Marina. Me shkoti marë pra Marina të shtë. O, hajde, hajde, hajde bujrum. O, bujrum. O, përshë. O, hajde. Merhaba. Si jetë. Merhaba. Ej, mirë, si kalon. Merhaba, me. Si, ajni me. Merhaba, betu, për që shije, betu, vaj jemi. Pa këtë nërë, për që shije. Vëllaj mirë, që është jeni për këtë nërë? A i një konë mirë, familja që është janë? Mirë, mirë, këtë zotë mirë. Isha Allah i një orë për të mirë e jëmë për në i zërë. Torit ndera, Gjelal. Po që është kemë të nejtë? Me i nisin edhe me dullën. Edhe për e ditë që i koha ka fillu shumë me ftof mu bu. Edhe të këtë union, ko gja ka do familje që i kanë punë shumë keqë. Edhe në si shoku më ledhëm, e patëm të arsysh me më artë e ti, se ti mush me nëjë kry këtë punë, si kryetari i katunit. O, lumit ju për veti. A për familjarët e juve, a për katunarët? Pa, e Gjilal, mirë mes në ka kurit zotit dhe i sot me familjarët. Qarë që kemi pasë, qarë që kemi mënu, jemi gjindë, jemi dalë, po... Një 4-5 familjeve gjera këtu në katën i kanë punë zorë. Te e për edhe. Për një dy shpia që e bile edhe me iskën parë dhe të foljëm, halot drunë si venë marginal. Po kështë farë fëtof të i karohë. Po ku mil ti që ndikuj dhe ku se. Që kjo ma shumë në ka përmërësit. Më të gjera? Me da është ti javan qarën, se sënë ku me ditë edhe sa. Bile sa s'ka njësën dhe bërën madhe, njerëtit mujnë me nadejkë uni. Këshire për katënarë, kja puna me e vokër. Unë e ditë në gjëmo, i të bëjtë katënarët. Besën për vapë, sa të katënarë kanë më ratu. Nesë, neve në ebë izën, Gjëllarë, po qonën. Më mërzit, ova. Pa jo, bre, babës. Kejt mjet e Zotit për i shiojmë. Shka më mërzit? Po ti, ka keve sot. Valave, bo, me nëzit sot një ditë lirë. Si pa ta pa, motja të katënarë dëllëm që ti para zadrugës.
Tu bo lafe ma bet, dim një afru fëtoft e matë pavjen. Ha. Edhe si disha shumë, tu më kalzu për njën, tu më kalzu për tjetën, shumë familje për babë kishë, që kërkun punë si kanë. Dhe e lam me shku të Gjelalit të krijetari katunit, edhe ai satë muje pak, në për katunar me mledhë që të rëkon, dhe vazgat mi dore me babë, në të ikzojnë në edhe ato fëmitë. Gjithë këtë dimon i madhë, zërësh me kalua babë. Je, yeah, babës, një njësë, shumë mirë pas një banë. Pa që këtë punë nuk banë me zgatë shumë. E, babë, kem të Gjilani, na dhe... Ajna thasht i ditën e gjumatave që atë ditë mujmë të buë kejtë burat. Edhe satë mujmë, shkatë mujmë, kina me dhonë. Ki, baba, prej mujë e dy lopë, i kanë katundartë edhe mishën jashtë përnda familjeve që ka nevoj. Edhe 500 marka pare. Gjëna, duhet mi jam gjitë dorën pa tjetër. Zotit e rëtë shnetin, o bapë. I lumit ti. Masi ju dhatë, edhe unë për shpirtin tem po du me dhonë një pjesë dukatit. Sa do pak që janë, po kam qef mi ndimum. Edhe ti, Zotit, i Zot, momentin kër ti se pret. Amin. O, Elis! A u lodhe, si a je që shije? O, pi punës be burë, po më zoni shive njëra pak që do të desat nalit. Qa ban ti? Qa ki danë këtë shi? Po qysh, në saba, baba më tha me asos do punë, po... Qëtash kesh të shku ka shpia, po baba më tha, shka i shikon të baba t'i shka për një punë. Më tha shko thiri, ti i s'ka dunga. Po edhe dunga, po, para tre ditve, s'ka tre dit që kem. E po këshin si dush, mledhe dhe baba tha thiri, tha ne t'vin, tha kur t'jen t'liv, tha ne t'vin. O shtebe sa erda pi punës, po, hajde, hajde se s'ja prishën, e. Ves një tro bukta, hajde dhe dhe. Bof s'mirë, veç. E thiri dunga, në di s'inë dhe, tamam. Bof s'mirë, hajde. Po ripa god, nesat nalët këshiv, jo. Po ku t'dole? Hajde, inshallah, për hajrë në kathirë. To, hajde, burë, hajde. Merhaba. Merhaba, ojtë. Si, e mirë. Merhaba, ojtë. Si, a ke mujtë. Merhaba, ojtë, ojtë, ojtë. Hajde, mirë, hajde, shënë. Nësë, ojtë. Nësë, gjëtë, ojtë. Shekin, e volë, e nikon mirë, e nikon shënë. Ti si shkët. Lëmila, mija. A, po lëllë është me këto punë të tuje? Po, doj pak të lëllës me po... Këtë një barë të ranë e kiva, doj. A, që ka me bo? Në goni me bura. Unë e fulle me katër nartë. Edhe me mësit e mija... I mri edhe katër me morka. Shumë mirë, Gjelal. Edhe pa, vajem tha... Mi zgedh një dy lopë me vatsoptu këti me katër nartëve. Edhe 500 marka pare. Po, fatmirësisht, edhe shoqja që lloj aty, edhe e doshte me kontribu me një pjesë dukatit. Kështu që pish pjesë tonë, me mundësjet e tona, që ajo është Gjelal. Bacinur, gjithmonë akon dërdanë. Unë e kumohet për obligim, që a bëjt drunk një familës. Edhe me ja hek hargjin për të ndimin. Zoti të këthit me të mira o iskë. Se dhe kjo kontributi madhë. Bacë Gjeral, une me mundësit e mija veç 300 marka mu i me dha. Zotit i shtoft e dullë. Kur të këqije mas pafsh. Gjeral, e kemi që këto mjetë që ka japëmi, mundësisht me mejtë nërmjet neve. Zdojna me ditë asë që ne tre jemi shkaktarë që e kemi fillu këtë punë, pas se qka kemi dhonë. T'lutmi, kjo punë në t'mare fund këto. Ty të kemi lënë ndorë këto punë, heci, veç kur më se banë me zonë se në trejmi konë. Po ju si një të vedhëmëra, po ju një të bo mirë, pse më zmi kaldu këtë nërëve? O Zilal, ne dojna dhe bo mirë për veti, e ju më ngushtu ato kur t'na shofi njëve. Mi po,
ti kemi o shpërndon ndihmat atë nda. Edhe kemi o thonë që kjo është prej buxhetit katonit. Mace Gjelal, dora e gjallë që ka jep, e shmajta s'duhet me pa. O, lumit ju. Ju arshin të mirat prej Zotit. Edhe kur se pritni, Zotit ju shpërbleft.